Bashkia e Elbasanit përgënjeshtroi një deklaratë të Partisë Demokratike në lidhje me investimin në rrugën Tomorr Domi. I shkon servimi. Nënkryetari I bashkisë Artur Guni ishte sot në këtë rrugë për të treguar qartë investimin e bërë në fazën e parë, e cila u shërben rreth 300 banorëve dhe vijimin e investimit në fazën e dytë të tij. Guni tha se Bashkia e Elbasanit po respekton kontratën e saj me qytetarët dhe çdo informacion I pavërtet I shpërndar për të hedhur balt mbi punën e bashkisë. Për interesat të ngushta politike, nuk do të ndalë punën e përditshme në shërbimin e qytetarëve. Tu jemi tek segmenti e rrugës Tomorr Domi, apo siç thiet ndryshe ish konservimi. Është një rrugë e asfaltuar rrisës nga bashkia. Në fakt, ky projekt ka qenë me dy faza. Faza e parë e shërben në dy godinave kolektive, ku banojnë rreth 300 banorë. Dhe faza e dytë është faza me cilën do ketë ndryer infrastrukturore dhe do I shërbejë bizneseve të cilat ndodhen në vazhdim të kësaj rruge. Të hedhësh baltë mbi çdo punë të mirë që kryen dhe ka kryer Bashkia Elbasan, në fakt nuk të nderon, por thjesht nxjerr fytyrën e vërtetë të kësaj opozite, e cila nuk e ka hallin qytetarëve, por thjesht ka për interesat e saj. Megjithatë, kontrata jonë është me qytetarët dhe do të vazhdojë e tillë. Kjo ishte faza e parë që ishte asfaltimi I sheshit të pallatit dhe që ndikonte drejt për drejt në përmirësimin e jetesës 300 banorëve. Të hedhësh baltë mbi çdo punë që Bashkia e Elbasanit, tha Guni. Nxjerr në pa fytyrën e vërtetë të një opozite që nuk pranon zhvillimin, por lufton vetëm për interesat e saj.